Këngëtari Marc Anthony është martuar këtë të shtunë me ish konkurenten e Miss Universe Nadia Ferreira në një ceremoni luksoze në Miami pas 8 muajsh fejes. David Beckham, Salma Hayek dhe Lin-Manuel Miranda ishin vetëm disa prej të ftuarve në dasmën e tyre që u mbajt në Muzeun e Artit Perez. Në dasmë u vure mungesa e ish bashkëshortes së Marc Anthony, divës së muzikës pop Jennifer Lopez. Kjo është martesa e katërt e Anthony, pasi më parë ai ka qenë martuar me mbretëreshën e bukurisë Dayanara Torres nga viti 2000 deri në vitin 2004, me Lopez nga viti 2004 deri në vitin 2014 dhe me modelen Chanel de Lima nga viti 2014 deri në vitin 2017. Lajmi se Anthony dhe Ferreira po dilnin bashk u bë i njohur vetëm pak muaj më parë, kur paparacit i fotografuan duke dalë shumë shpesh të kapur prej dore. Asnjëra nga palët nuk mohoi asgjë, derisa filluan të shfaqeshin së bashku edhe në mediat sociale. Pjesa tjetër është historik.